Në vjeshtën e vitit 1968, një shqiptar i arratisur nga vendi me vëllah të burgosur nga regjimi komunist, takohet me presidentin amerikan Nixon. Duke dënuar sistemin, por jo atdheun, ai kërkon mbrojtjen e Shqipërisë nga pretendimet greke. Mos e 3 dekada më vonë, shqiptaro-amerikani Ekrem Bardha do të angazhohej edhe në mbrojtjen e Kosovës. Kam takuar disa president Amerikës vetëm për problemin e Kosovës dhe jam kryelart për këtë. Kush mund ta kishte imagjinuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me forcat e NATO-s një ditë do të bombardonin Serbinë për t'i dhënë fund gjenocideve dhe më vonë dhe për të sjellë pavarësinë e Shtetit të Kosovës. Rreth flamurit të përbashkuar. Ekrem Bardha ka promovuar librin e tij me kujtime e vërteta, pavarësia e Kosovës, Amerika dhe diaspora, ku botohen dokumente origjinale mbi përpjekjet e diasporës shqiptare në SBA për çështjen e Kosovës. Në promovim, ai dha një mesazh mbi forcën e bashkimit. Kam konstatuar se roli i diasporës për çlirimin e Kosovës ose është lënë në hije ose është haruar fare. Dëshira jone e madhe është që të rinjt shqiptarë sot të përdorin këtë si një shembull se çfarë mund të arrihet kur shqiptarët janë të bashkuar. Takimet me 6 presidentë amerikanë, disa senatorë dhe ndihmat për luftën vijnë të pasqyruara. Libri u vlerësua nga figura të njohura të botës shqiptare.